Duket se në kotë ndryshme, arti në Shqipëri është gjendur në luft ose është prodhuar prej saj. Arti që lufton apo lufta që prodhon art, që pre vitit 1999, Edi Rama i ka shpalur luft artit shqiptar, duket absurde se si një artist del kunder artit, si kunder të duket e pabesueshme se si një individ që ka jetuar është formuar dhe është rritur në salat e liceut artistik, e mandejnë në salat e akademisa arteve, mund të jetë në vetë të parë ku ndërshtari pari artit, arti prek të padukshmen dhe të pazëshmen dhe vërtitet në skutat më të erë të të qënjes për të dhën atyre një kuptim. Nëse në botën e qytetëruar, arti mbron një rjun, në Shqipëri, artit i duhet të mbroj vetë veten, dhe nga arti që prodhon luftën, ka tek lufta që prodhon artin dhe kemi art në ko lufte. Artistët janë në luft me Kryeministrin e Vendit që prej vitit 1999, duket si kur Kryeministri Vendit, është në vëlla vrasje me artin, duket se gjatë dy dekadave, piktori pret vesh se qastin e duhur për hakmarje, duket se piktori është në gjak me artin, dhe teksa 20 vite duket se kanë kaluar sa hape në bilsyt, personajet e luftës mbeten po aty, dhe teksa kësa përbalesh me rëfimin e Bujar Lapaj, Kastriot Qipit dhe Ilir Mërtirit, kupton se vetëm koa ka kaluar dhe lufta mbetet po ajo. Ajo që ka ka filuar në vitin 1999, vazhdon ende në vitin 2019 post skriptum Aroma e Hak Marjes ende në qytet.